Deputetja Monika Kryemadhi pasi doli nga SPAK tha se nuk tha asnjë fjalë pasi do të flas vetëm kur të shkojë në gjyq. Kryemadhi tha se ka frikë vetëm nga drejtësia hyjnore. Unë ua kam thënë që në janar, unë nuk them asnjë fjalë aty. Shihemi në gjyq sepse u firmos e gjithë kjo. I çik muhabet do bëni më. Çau bë me zgjedhjet apo kush do të kandidoj për prokurori BKH. Aty prokurori i BKH është Edi Rama. Sfidat për mua janë me opinionin publik dhe Zotin. Drejtësia njerëzore është një moment dhe drejtësia hyjnore është ajo që duhet të kemi frikë. Duhet me jetu fort. Çfarë ka ndodhur në të kaluarën dhe çfarë do të ndodhë në të ardhmen, asnjëri nuk e di, u shpreh Kryemadhi. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.